kemi shansin historik me mbështetje të fuqishme nga Bashkimi Evropian dhe SHBA të të vazhdojmë rrugën evropiane dhe të realizojmë edhe një qëllim strategjik, antarësimin fuqiplot në Bashkimin Evropian, thonë nga LSDM-ja, duke potencuar se përgjësi për të ardhme në vendit ka 120 deputetet dhe partit politike, por edhe vëmëro dhe pëmëneja. Socialdemokratët thonë se Macedonia Veriut ka dy zjedhje, integrimin në Bashkimin Evropian ose izolimin. Kristian Mitskoski. Stoj për e Para Hristian Mitzkovskit është vendimi nëse do të mbështes të ardhme në vendit në bashkimin Evropian ose do si të njekë rukën e pararësit të ti Nikola Gruevskit. Me ditë të tëra Mitzkovski hesh për vendimin e ti, por do të presim dherin atakimin e liderve për të parë nëse atë që e fletë publikisht do të thot edhe atje. Javën e arshme do të bëhet e qartë nëse Mitzkovski është pjesë e blokut të bëhes ose do të mbetet në blokun anti-Evropian me Levitsën. I me njëherë shumë ka qenë reagimi i vëmëro dëpëmënes nga opozita, kam vënë në pikpyët nëse do të mbahet këtë akimi liderëve. Në takimin e liderve, nëse lësë dhe më ndërpret me lojrat e famive dhe nëse do të mbahet, do të bëhet e qartë nëse Kovacevski është ose jo poltron i mbëdëjis. Nëse lësë dhe më mendon se dikush beson se Artani dhe Talati janë evropian dhe për vlera evropiane, atëherë ose në nëshmën popullin ose janë aqë të korruptuar sa që nuk gudzojnë të flasin nga bëdëjia. Kryeministri Kovacevski para disa ditëve njoftoi se do të thërrasë takim të liderëve ku me kreun e VMRO do do të bisedojnë rreth dy çështjeve, e ardhmja evropiane e vendit dhe raportet me fqinjt.